të të rria u gëzove. Po, valla me tre balë. Ej, që që gëzove. Që mësa fja? Hada, mujtët. Dole. Fja të gëzove. Për nëra, u gëzove. E pas, po, valla. Valla në akilohëm në vaj që i zaj që të në lytë. O, për vje kesh. Jo, për së falim. Falim në dhe shumë, për të bërë shumë. Se pas, falim në dhe. Për herë, vë të vëdre. Herë pas, mjë së herë. Të vëdre për herë. Herë pas, falim në dhe shumë. Herë pas, falim në dhe shumë. Iho, vëmë, hadë. Këtë së Ja, ti bëja kom syje ma, jem ja kom
și apoi noi ne mal. E pe sane chiar știe, e s-o de doi n-am egal. Ach, noi n-am e șef, e cu capo și lepe. E pe sane și capo pe noina, e iubui n-au păr heile. E iubui n-au păr heile. E se păr heile, haide, m-am șoși nie vie. Ja fortuk suma hajde, që pe klike shoshnije. Ja sa që ka në dohe në shok, ma dhe ljunjen me kësyje. A ljunjen me kësyje, hajde ja shoshe. Hajde opa. Si ki pagua? Po, vla, shka bu t'i ka qu. Po, kënë. Qu. Orime. Mirdita, falimderit. Orime. Po, po, vla, na e pagum kreditin? Ne kemi orë prej bankës, sepse keni qenë para pagus tregull të kreditit prej 5.000 eurosh. Po, desha kemi hek t'u imdev, ka dhev, qatë t'u i zep, qatë t'u i dej, sa vi ke mui. Po, s'na di. Mësu shqetsani, mësu shqetsani. Ne kemi orë sepse banka jonë, po se keni qenë pra pagu shumë tregull kreditit, banka jonë ka vendosë mi jepë edhe 10.000 euro kredit ju. Sa? 10.000 euro kredit. Shpar 10.000, heqë mëse për ta qia të njënë me... He!